Veteranët e luftës së fundit në Kosovë përkundër gjendjes së rënd ekonomike që shumica jeton çdo ditë janë të shqetësuar me fryerjen e listave nga se konsiderojnë si në lista janë futur emra pa merit që nuk kanë qenë asnjëherë në luftë. E zëdhënësi i qeverisë së Kosovës Arban Abrashi, një herit edhe ministër i punës dhe mirëqenjes sociale, ka thënë për Tribuna Channel se pastrimi i listave merr kohë, nga se ky proces është i ndërlikuar dhe me këtë duhet të merren organet e drejtësisë, nga se qeveria ka të pamundur të ndërhyjë në këtë proces. Është proces i ndërlikuar, i cili kërkon kohë dhe realisht është punë e organeve të rendit. Procesi verifikimit të ushtarëve ose veteranëve të UÇK-s ka qenë përmes procesit të dëshmive dhe është vërtetuesi i tillë, prandaj edhe komisioni ka çu vërtetimet se X personi ka qenë veteran. Vërtetimi këtyre tash kërkon një punë më të ngjeshur nga vetë organet e drejtësisë dhe besoj që do t'i marrin parasysh ankesa që janë bërë nga këshillet, qoftë nga shoqata dhe do të veprojnë. Qeveria këtë rast realisht është e pamundur që të veprojë ose të ndërhyjë gjatë në këtë proces. Kryetari i Këshillit për mbrojtjen e veteranëve të UÇK-s Gjevdet Çeliçi ka kërkuar të bëhen hetime dhe të pastrohen listat e veteranëve. Ata është dashur të dinë se sa është numri i tyre, sepse komisioni paguhet nga ana e qeverisë. Ata e kanë themeluar edhe është dashur të dinë se sa është numri i veteranëve të luftës. Unë e kam cek edhe për fryrjen e listave, jemi të pakënaqshëm, a janë bën shime me qëllim apo pa qëllim, ne kërkojmë që të bëhet një hetim në këtë drejtim edhe pastrohen mos përfitojnë njerëzit padrejtisht. E nga ana tjetër, Abrashi ka thënë se gjatë përpilimit të buxhetit të cilin e kanë bërë me komisionin dhe me shoqatat e veteranve, si pas shifrave që kanë ardhur nga organizatat, kanë qenë rreth 14.000 veteran luftëtar të UÇK-s që nuk kanë të hyra, por me procesin e aplikimit numri i tyre ka shkuar rreth 19.000 dhe se kjo po e vështirëson procesin.